një koleksion frymëzuar nga veshje tradicionale korçare. Në edicionin e tretë, Muzeu Lëvizës i stilit Ethnovibe solli bashkë element tradicional të veshjeve shqiptare, ndërthurur me ato kontemporan. Sipas organizatorëve, aktiviteti synon të rizgjoj dashurinë për vlerat dhe identitetin. Çdo gjë që bëhet fashion shkon më mirë te njerëzit. Përpiqemi që të zojmë interesin e të rinjve, që ta duan atë që janë dhe ta njohin në radhë të parë dhe pastaj ta bëjnë vlerë, pastaj ta bëjnë biznes, ta bëjnë art, ta bëjnë identitet në fund fundit. Ndër të tjera, ky fashion show ka si qëllim edhe promovimin e stilistëve të rinj. Unë gjithmonë në krimtarinë time mundohem të përçoj vlera dhe ndodhë shumë bukur që sot jam këtu, që ato vlera që ne i kemi pasur, t'i rizgjojmë. Dhe koleksioni im ka dhe në gjyra të kuqe, sepse ato janë tipike korçare, po të shikosh veshje tradicionale, ne i vemre shumë fustanat me pala korenti, copat e kuqe, në gjyra të ndezura. Me stil, elegancë dhe tradit, edicioni treti Ethnovibe mori vëmendjen e shumë qytetarve, vendas dhe të huaj.